Që për të ndruar mirë mrama dhe mi se erdhët në debatin ton publik me kandidatët për kryetarët komunës së Rahovecit. Partnert e birnit dhe RTK-s për realizimin e këti debati pa dyshim kanë qenë OTRC-ja, GOPI dhe qendra e rajonale për shoqëri civile në Rahovec, pa cilët nuk kishim mujt me realizu këtë debat. Tash më lejoni t'i prezentoj disa informata të shkurta lidhur me komunën e Rahovecit. Kjo komun i ka për afërsisht dikur 76.000 banor dhe bugjetin për vitin 2007 e ka pas 5 milion euro, pri cilave 60% ka shku në paga dhe më ditje, ndërsa dikun 17% ka shku në shpenzime kapitale. Komuna Rahovecit ka dikun 1200 punëtor për fshirë këtu arsimin dhe shëndetësin, ndërsa papunësia është në këtë komunë 30%, ndërsa numri më i madh i të papunëve është femra, prej cilave janë 70% të papuna. Problemet më të rëndësishme për shtetarët e Rahovecit dhe shërbimet publike që ata i kërkojnë prej komunës janë energjia elektrike, shëndetësia dhe mirëmbajtja e rrugëve. Ndërsa vendet në të cilat ata dëshirojnë që t'ju shkojnë taksa e tyre, sipas sa ankete janë shëndetësia, edukimi dhe mirëmbajtja e rrugëve. Gjithashtu, është interesant theksohet se vetëm 20% e qytetarëve të Rahovecit kanë dëgjuar për debatet komunale, takimet publike të organizuara nga komuna dhe rreth 23% e qytetarëve janë të informuar për punën që e kryen komuna e Rahovecit. Kaq disa informata shkurta. Më lejoni më njëherë t'i prezentoj kandidatët për kryetarët komunës së Rahovecit. Ata janë Enver Sylka nga AK, Esad Hajioha nga LDD, Nahit Elshani nga LDK, Qazim Qeska nga PDK, Smail Latifi nga LKQK, Vahdet Kolari nga Ora mungon me të vërtet për arsye shëndetësore, jo pse është frigu, por me të vërtet e ka thykamën dhe sot mungon këtu, dhe Visar Korenica nga AKR. Mirëmbrëma, pyetja e parë për gjithë ju është se pse kandidoni për kryetar komune. Fillojmë me ju, zotëni Sylka, pse doni të bëheni kryetar komune? Arsyeja vetme që kam konkuru për kryetar të komunës është që Rahoveci si komunë ka nevojë për shumë ndryshime dhe për shumë çka që deri në tani kam mungu. Mendoj që vi nga ekonomia dhe mos i përmendet shumë çka lidhet me atë që ne kemi mbetë shumë komunë, mbrapa zhvillimit edhe mbrapa investimeve që duhet të kishim bo deri me ditën e sotit prej kohës luftës. Si thash, kam provojë mjaft në udhëheqje, në organizim dhe kam përkrahje të madhe nga popullata e komunës së Rahovecit, e kjo është arsye që unë të kandidohem për kryetar të komunës. Faleminderit zotni Hajioha. Unë jam pajtuar kandidohen për kandidatë më shumë kryetar komune në komunën tonë, me kërkesën unanime të kryesisë LDD-s në Rahovec, si dhe me kërkesën e 1% e qytetarëve. Si pas tyre, unë edhe pse ndihem në mosh, jam ende kam fuqi dhe ende mund t'i kryej detyrat e kryetarit të komunës bile këto 2 vite. Faleminderit. Zotni Elshani, pse ju kandidoni për kryetar komune? Po, edhe unë duke pas parasysh një përvojë 7 vjeqare në pozitën e zëvendës kryetarit komunës Rahovecit dhe një përvojë të mirë në udhëheqjen komunale, po ashtu duke pas parasysh se kam një letër njoftim të qartë për qytetarët e komunës Rahovecit dhe për gjithë banorët e Rahovecit, kam menduar që me kandidimin tim do t'ju ndihmoj qytetarëve që t'ju krijoj kushte më të mira, shërbime më të mira komunale, kushte më të mira për jetë thjesht. Këto janë disa prej arsyeve që më kanë shtyt të kandidohem, po një arsye tjetër është se partia që përfaqësoi unë, LDK-ja, unanimisht kryesia zgjeruar ka vendosë për kandidimin tim për kryetar të komunës. Faleminderit. Faleminderit. Zotni Qeska, pse kandidoni ju për kryetar komune? Zonja Gjara, qytetarë të nderuar, arsye pse jam kandiduar për detyrën e kryetarit të komunës, edhe pse post i ri
për herë të parë është vuar në funksion në Kosovë. Jam i bindur që me përkrahjen e degës Partisë Demokratike, me kuadrët që ofron kjo degë për qytetarë, jemi të gatshëm që së bashku me ta, por edhe kuadrët e tjerë të komunës Raovecit, kryesisht kuadrët e reja, dhe të bëjmë ndryshimet rëndësore në të gjitha sferat e jetës dhe të punës që janë në kompetencë të organeve të administratës komunale. Më jepni me të vërtet pak kohë vend dhe të bindeni që dhe të pësojnë ndryshime. Faleminderit. Faleminderit, zotë Latifi. Se dëshironi ju të bëjnë i kryetar komunës? Arsyeja themelore për cilën, e cila ka ndikuar që unë të pretendoj për kryetar komune të Rahovecit, është fal energjive të mëdha pozitive të cilat konsideroj që i posedoj, dhe fal angazhimit tim e përkushtimit madh, fal të gjitha mundësive të cilat do t'i shfrytëzoj, jam shumë i bindur që me parimet e punës të cilat jam i obliguar si gjithnjë t'i respektoj edhe tani, mendjen, shpirtin edhe përkushtimin tim ta vëj në dispozicion të qytetarëve të komunës Rahovecit, me qëllim që nga një komunë e me shumë të meta e defekte gjatë qeverisës e deri tanishme të shëndrohemi në një komunë ku qytetarët tonë do të kenë mundësi të jenë të dinitetshëm dhe të kenë integritet e identitet të vetin. Faleminderit zot Nikorenica, se dëshironi ju të bëheni kryetar komune. Faleminderit. Qëllimi im i parë pse po kandidoj për kryetar komune është për shkak të zhgënimit të madh të i fillon nga prezenca ime, të i fillon nga fëqiu im, të i fillon nga qytetari i Rahovecit, të i fillon nga fshatari i Rahovecit, i cili nuk ka meritu një sjellje të tillë ndaj tij, nuk ka meritu që Komuna e Rahovecit të sillet ndajtin në këtë mënyrë. Zhgënimet të vazhdueshme të cilat ne vazhdimisht e kemi marrë prej një keqmenaxhimi, një udhëheqje të padinjitetshme. Arsyeja tjetër është që prapa neve, prapa kësaj partie qëndron një njeri mjaft i fuqishëm, një njeri i cili premton shumë për ekonominë e Rahovecit, një njeri i cili do të shfrytëzojë secilin burim, cilin Rahoveci e posedon. Një njeri i cili jep shumë perspektiv pensionistit, një njeri i cili jep shumë perspektiv studentit, një njeri i cili jep shumë perspektiv fshatarit, bujkut, që të kontriboj dhe të punoj në Rahovecin dhe të rigoj dignitetin e ti të vërtet në këtë vend. Falmir. Tam që bugjeti komunës juj është 5 milion euro, prej cilave 17% shkojnë shpenzime. Ju lutem bëjeni vetë hesop dhe të regoni se si do të hargjëni bugjetin e komunës juj në investime kapitale. Keni parasysh, është i limituar, mi të regoni 3 projektet të cilat ja premtoni këti elektorati që do të realizoni nëse ju vinin pushtet. 3 projekte konkrete, sa kushtojnë, kur mund të realizohen. Fillojmë nga fundi nga ju, zot Nikorenica. Bugjeti cilin komuna tani ka nuk është i mjaftueshëm me ndërtu sa duhet Rahovecit. Çka do me çate që e kemi, çfarë do mojmë? Me atë bugjet cilin me ka Rahovecit, s'pare duhet kujdeset për rrymën, s'pare duhet kujdeset për ujin, s'pare duhet kujdeset... Do të prodhoni rrymë apo si? Po, do të prodhojmë rrymë. Qysh? Do të prodhojmë rrymë nga materiali më i keq, po materiali cili nuk do të kushtoj shumë. Do të prodhojmë rrymë nga mbeturinat. Do të prodhojmë rrymë nga një material cilin shumë njerëzit nuk kanë ditur se si të shfrytëzojnë. Njëna prej këtyre vendeve, njëna prej vendeve kjo sa do të kushtoj rryma prej materialit me mbeturinave. Një fabrikë e tillë e cila do të bëj prodhimin e rrymës me mbeturina, është një fabrikë e cila bën riciklimin e mbeturinave. Do të kushtojë diku rreth 2 milionë diçka euro.
Ju si keni 2 milion, ku dhe t'i gjeni? Buxhet, nuk është, buxhet i vetëm i cilë dhe shqizohet për komunës. Si dhe t'a gjeni buxhetin tjetër? Jam edhe donacionet tjera, pre vendeve tjera, pre bankave tjera, cilat janë... Cilave vende, cilave banka? Bankan botërore, fondi monetar ndërkombëtar, e tjerë. A e keni pregatit projektin? Projektet janë gatshme, janë në plan të zbatimit, janë plan të zbatimit final ti. Projekti dytë? Projekti dytë është projekti ujit. Projektin e ujit e kemi përpara, mund që po prezentojmë, nëse është e lejushme. Prezentoni publikut, jo mu. Ta dini e keni të limituar kohën projekt, 15 sekunda e keni. Mund të afroj kamerën këtu për para me e? Vazhdojnë, shpjegojnë e jo. Po këtu është një... Këta kanë me votu për ju. Kjo është një makinë. Falem dhe, ka që patëm kohë, po në në keqë. Ka që patëm kohë, ka që patëm kohë. Minutazha ju i është e tiju. Zëni Latifi. Ju lutem, na tregoni tri projekte konkrete. Sa kushtojnë, kur dhe t'i kryni dhe si dhe t'i realizoni nëse ju vinim pushtet? Unë nuk do të flasë fare për projekte tash, asë për 3, asë për 2, asë për 1. E kur do të folni? E do të flasim, unë do të them vetëm një gjë. Atë buxhet, që buxheti i konsoliduar i komunës sonë, do të menaxhohet me, në përputhje me prioritetet, ku ka komuna jonë, do të menaxhohet me ndershmëri dhe garancë për këtë, do më thanë, do të jem unë si pretendent për kryetarë të komunës. Ne jemi dëshmitarë të kohës që në komunën tonë, si kusë atë në komunat tjera, po këtë qeverisje. Unë ju premtoj me guximin dhe vendosmërin time se do të punoj që asë një centi. Djerës e qytetarëve të komunës, djerës e qytetarëve tonë, nuk do të shkoj keqë. Kaqë. E si do të shkoj mirë? Si ju do të abëni me shku mirë? Sepse, do të kujdesem që të ndërtoj një mekanizëm të kontrolit dhe të mbikëqyrjes së rrep të gjitha hyrave buxhetore dhe shpërndarjes së buxhetit nëpër prioritetet e caktuara. Sepse cilat janë ato prioritete për ju? Në fushën e arsimit. Sa çka në fushën e arsimit? Në fushën e mirëqenies sociale. Po sakt çka dhe sa parë do t'i qitni në fushën e mirëqenies sociale? Ju lutem, domethënë këto janë çështje të ekspertëve, të cilët jo, të cilat, ju lutem, të cilat, si keni bo gati këtu? Janë të gatshme, po, janë të gatshme sigurisht, ka projekte të bollshme. Ne po flasim për keqmenaxhimin dhe jo zbatimin e drejtë të këtyre projekteve, ose më mirë të themi me elementet negative të cilat... Si dhe ti mirë menaxhoni ju? Ku dhe ti qëni? Nëse ju pëthuni dhe ti menaxhoni mirë, jo keq, qysh, ku dhe ti qëni që to pare të menaxhuara mirë? Këto parët të menaxhuara mirë do t'i qojmë në vepra konkrete të cilat do t'jenë në shërbim të qytetarëve të komunës dhe garantoj që ky buxhet do të shpërndahet, do të orientohet në mënyrë më të drejtë. Faleminderit, ka që patëm kohë. Zotë Niqeska, tri projekte konkrete që i premtoni që do t'i realizoni nëse ju e me një pushtetit. Zonje Gjara, strategia apët mesmi buxhetore komunës e Rahovecit është aprovuar nga kuvendi i komunës e Rahovecit. Unë kam qenë pjesë marës dhe prioritetet për vitin 2008 janë aprovuar nga kuvendi i komunës e Rahovecit. Do të ishtë jo serios si kandidat, po që se me japin votë besimin, që të premtoj diçka jashtë asaj. Çka është fakt me rëndësi për cilin nuk jam pajtuar edhe nuk do të pajtuam asë njëherë. Cilat janë tri projekte që ju ja premtoni elektoratit juaj? Janë aprovuar projektet nga kuvendi komunës e Rahovecit për 2008-ën. Edhe janë në zhvidhim e sipër edhe shpresoj po që se vi në pushtet me kuadrët e partisë demokratike dhe të tjera, ato do të i realizojnë... Cila partia ka pregatit këtë projekt? Ju apo partia që është pushtet? Partia që është në pushtet, ne kemi qenë pjesë marës... E ju nuk do të ndroni kur gjo? Po, të cekë. E qka pra?
Bugjeti i konsoliduar i komunës së Rahovecit ka qenë i koncipuar me shpenzimet e larta, me shpenzimet e larta për mirëmbajtje. Cilat janë tri projektet e juja që do t'i shtyni më shumëti? Tri projekte. Të gjitha projektet të cilat kanë kaluar, për të cilat qytetarët e komunës së Rahovecit janë dakorduar, do të... Si të gjitha, s'ka pare për të gjitha, çka keni prioritet? Prioritetet janë caktuar e thash për vitin 2008. Cilat janë? Po, është rruga, asfaltimi i rrugës për Rahovec Zatriq, rruga 5 km. Ajo ka... Sa do të kushtoj kjo rrugë? Ajo do të kushtoj rreth 500.000 euro, si pas asaj që është parafarë. Falenderit, ka që pasit kozë, me Elshoni, tri projekte të juja konkrete, ju lutem, sa kushtojnë, kur dhe të jarini? Po, gjatë këti mandate që mendojmë që është mjaft i limitum për 2 vjeqarë, mendojmë që të realizojmë projekte cilat veç janë në fazën e punimeve, pastaj projekt kryesor që ne ke mendu që është me interes për komunën e Rahovecit dhe që është projekti i gatshëm për këtë, projekti kryesor është rruga tranzite që do të lidhë Rahovecin me Suarekën, ku këtë projekt mendojmë të financojmë me mjetë të Ministrisë Transportit, ku vendit komunal. Sa do të kushtonë këtë projekt? Këtë projekt do të kushtonë parafërsisht 1.800.000 euro. Sa? 1.800.000 euro. Gjatësia sa do të merë pjesë komuna? Trafik 2 km. Po kjo besoj që pjesën më të madhe këtij projekti do ta financojë Ministria Transportit dhe Telekomunikacionit. E pjesën tjetër? Pjesën tjetër Kuvendi Komunal i Rahovecit. Sa Kuvendi Komunal? Po Kuvendi Komunal me siguri diku 30% këtij projekti do ta financojë. Sa kushton ajo prej buxhetit juaj të komunës? Po do të kushtojë diku rreth 500.000 euro. Dhe tjetër, prioriteti dytë? Prioriteti i dytë që mendojmë që është mjaft i rëndësishëm për qytetarët dhe banorët e Anadrinisë është projekti i kyqes në sistemin e ujit pijes, është jemi në biseda do thotë dhe kemi një donacion të premtuar nga Oda Ekonomika Austriake, ku duhet bëhet lidhja në gypin kryesor në fshatin Dublibar dhe të kaloj në pjesën tjetër të fshatit, mes fshatit të Den dhe fshatit Ratkovs, dhe ky projekt llogaritet që kushtojnë 1 milion euro, aq kanë premtuar dhe donatori. Mirë, po problem kryesor që duhet të angazhohem ne do të jetë marrja pëlqimit për kyqen e këtë gyp të ujit, për shkak se hidrosistemi i Radonishit është kompani publike. Faleminderit. Kaq pasat kohë do të ne hajohat tri projektet e juja konkrete që do të realizoni në zemën e pushtetit. Sipari që a dashur të informoj të pranishmit rreth pyetjes së parë. Është vërtet se komuna posedon me buxhet për 5 milionë në vit. 5 milionë në vit. Edhe tha se zëja gjara, ka konsulta ka vrejt se 83% për ty në shkojnë paga, 17% shkojnë në investimin. Që them, tënë mjetet nga granti. Komuna ka diku 8-10% mjetetve vetanake që janë pjesë këtë në 5 milione. Do me thanë janë 500.000 vjetë. Po shifni, ne do me thanë shpenzojmë ma shumë për investimet e sa që grumbullojmë nga qytetarët. Ashtë kjo, do me thanë ne nga mjetet tona mund të disponojmë diku në vitin 2007 dhe 500 euro, vitin 2008 mund të jenë do shta 550.000 dhe 600.000, këto janë mjetet si të ne mund të kemi në disponimë. Cila janë projekti që të t'i bënijë? Kjo rrugat, si në tha dhe zëtin Aiti, transitin Rahovec, uj, bartja e ujt në një hapsir mes Shifakut dhe Davidolit në Anadrini. Sa kushtojnë bartja e ujt? Bartja e ujt do të kushtojnë dikur e 300.000 euro. 300.000. Tjetër, projekte? Edhe kryrje e rrugës për Zatriq. Këto tri projekte janë prioritare për... Sa kushtojnë rruga për Zatriq, si bashkër? Po e tha qaza për këpër rrët 500.000 euro. Këtë vit do të investohen dikur... A keni ju budget për krejt këto? Rrët 300.000 euro këtë vit do të investohen në rrugën për Zatriq, në betën e 200.000 euro, nga të 200.000 euro dhe të participoj, dhe të ndaj një pjesë komuna, një pjesë dhe shofim për donatorve, kërësori aje rruga është në prioritet të kryet për vitin 2008.
A parashikoni ndonjë investim tjetër që kushton pak më pak diçka brenda shtetit? Ne kemi një fatbarsi, kontaktet që si kemi me qytetarët kanë dhënë rezultate pozitive dhe gatshmërinë tyre për participim. Shpresojmë se këtë disponim ta kemi edhe në vitin e dytë të ardhshëm. Faleminderit. Kaç pas kohë, zoti Sylka? Për rezultatin që kanë qenë në pushtet dhe kanë udhëheqë 6 vjet, sigurisht që është më lehtë bisedojmë për projekte pasi kanë punu, mirë po nëse nalimi nga jo që kanë bërë investime, tu dalin cifrat më dhaja, mirë po në bazë të asaj që ne posedojmë, nga anëtën qeveritare që janë dhënë për 6 vjet për komunën Rauvecit, diku vetëm 773.000 janë investu në investime kapitale që përbëjnë 3.7% nga grantet e përgjithshme për këto 6 vite, do të thotë që e ca ka qenë angazhimi i tyre për diçka kapitale. Orientimi jonë është që kjo të përmirësohet. Jemi të bisedu për një komunë me një buxhet shumë të vogël, i cili buxhet do të bëjë pyetje si pse është i vogël. Vetë sa që kemi 75.000 banor, unë kam informatën që nga gratë qeveritare marrim për 63.000 banor. Do thotë komuna Rauvecit është dëmtuar për 320.000 euro në vit nga grantet qeveritare. Mirë, si do ta shfrytëzoni ju këtë buxhet? Këtë vit nuk mund ta shfrytëzojmë, por kërkojmë që vitin e ardhshëm të shtohet në shumën e përgjithshme. Atë që shtohet, si do ta shfrytëzoni? Këtë që kemi ne, do thotë, do të punojmë që shpenzimet komunale të zvogëlohen për 200.000, të bëhet një rritje e hyrave të anakit prej 700 në 1 milion, pasi që të kishë qenë historinë e rrjedhës së tyre, qytetarët në fillim kanë qenë të interesuar, paguajnë më vonë janë dalë, edhe është një mungesë e pagesës. Do thotë, kanë shumë obligime tatim në pronë që janë të kryme, e që sigurisht me orientimin e investimeve atje, prej kanë nga ardhë ato investimet, është fjale për tatim në pronë, do të kemi sukses në këtë shumë. Do thotë, ne planifikojmë që buxheti si do të ngrihet një vjelën e këtij tatim. Do ta ngrisim me atë mënyrë që çdo kush, një fshat apo një pjesë Rauvecit, nëse paguon këtë tatim, do të investojmë në atë pjesë nga e kemi marrë. Do thotë, jo ta shpërndajmë në mënyrë në parregull, në atë kuptim që tatimet e dikujt të i bartim, për shembull tatimet që paguon Cilina të investojmë në Rauvec, po ato do të investojmë në Cilin. Sa i përket për kaç pas kohë, pyetja tjetër, replikë. Mirë, keni drejt replike, një minutë keni replikën. Se një skjarim vetëm për hir të opinionit, buxheti komunal do të thotë diku 58% e buxhetit komunal shkon për paga dhe mjeditje, 15% madhra dhe shërbime, komunali 6%, subvencioni 1%, ndërsa 19.33% shkon për investime kapitale. Dhe do të thotë, ne vendojmë, vetëm pak, Ne mendojmë që sa shkojnë për telefona mobil aty? Madhra dhe shërbime ta zvogëlojnë për këtë pozicion për 4% në të ardhmen, ndërsa komunalet për 1%, në mënyrë që këtë pjesë ta ndajmë një pozicion tjetër buxhetor që është për situata të jashtëzakonshme, si edhe 1% për asistencë sociale. Faleminderit. Replikë në këtë apo jo? Vendi komunal qëndrojnë mbrapa të dhënave për 6 vite nga grantet qeveritare, ka investu vetëm 773.000, apo 3.7% nga grantet e përgjithshme. Lutem. Bon. I lutem. Replik nga zëtë një agjia, momentalisht është kryetar komune. Ref investime. Në mandatin e fundit, këtu janë gati 5 vjetë, në komunë janë investu 10 milion euro. E po, dëgjoni që përëdhejmë te. Për ty në 10 milion e euro e 2 milion e gjysë janë nga mjetet vetanake. Mjetet vetanake që gurmojnë nga që të 500.000 euro që i mbledhim vjetë dhe ka përtësimi qytetarë. 1 milion e 100 euro janë qytetarë, përtësimi qytetarë. Edhe 6 milion e 700 euro janë nga granti, nga ministritë dhe nga donatorëtë. Ashtë një e vërtetë. 10 milion euro janë realizuar në realizimin e projekteve për 5 vitet e fundit. La se do një minimru. Do më donë shumë mirë ka qenë. Shumë mirë ka qenë. Po qeshni nëse keni sy. Nëse keni pak sy, i shihni të të mirat çdo hap. Ka që ishte koha për replik, urdhoni, ju kërku të replika, keni replik direkt në këte?
për 6 vite në shpenzimet kapitale nga komuna janë investuar 4.998.000 euro. Mirë, shkojmë të pytja e tre që i keni shu ju, të gjithë... Replikër konë, zëtëni, e shoni, urnëni. Nuk është në vërtet se për 4 vite, do të fundit, janë investue në komunën e Rauvesit 6.468.000 euro. Sa janë investu? 6.468.000 euro. Do më thonë jo 10 milion. 10 milion janë investue prej për 2 mandatet e qeverisës. Edhe mandatin e parë edhe të dytin. Zoti Qeska... Mandatin e dytin. Okay. Po kërkon replik, urna? Një minut, të ndëgjojmë. Nuk është replik, por është një ndërhyrje apo plotësim. Ju lutem, e marim që janë bërë investime këta që ta nën kryetare aktuale dhe kryetare aktuale i kuvendit e komunës e Rauvecit. Por një bugjet i koncipuar me shpenzimet materiali në këtë mënyrë, para prakisht, po të marim që janë bërë këto investimet mirë por, me 850.000 euro se janë para për shërbime komunale edhe shpenzimit materialit, tregon që do tjetë para prakisht i dështuar në dëm të investimeve kapitali. Qka ne mendojmë të bëjmë në këtë drejtim? Të izvoglojmë në mas të duhur, me të vërtet, pa dëmtuar administratën komunale, shërbimet komunale dhe shpenzimet të tjera materiale në favor të investimeve kapitale. Faleminderit. Ka që ishte mentazha ju? Zotë një Latifi kërkon replikë dhe me këtë e përfundojmë këtë temë. Po, une veç doshta nuk dimi dhe në shpjegim pse atëherë poshte gjithë kjo partnerësie qytetarëve dhe gjithë këtë dëshprim. Unë nuk po du me kalkulu me shifra, po une duat të thëmë vetëm një gjë. Në qofë se ka investime kaq të mëdha, edhe në qofë se buxheti pas ka qenë kaq i madh, atëherë mund të them që sigurisht këto investime dhe ky buxhet nuk është orientuar drejt dhe ka pas keq menaxhim ose keq qeverisje. Kaq. Fillojmë pyetjen tjetër që vjen për jush. Thjesht pyetje për të gjithë nga Xhafer Gashi për të gjithë kandidatët është se si dhe në çfarë mënyre do ta luftoni korrupsionin. Një përshtypje tjetër e një qytetari gjithashtu sot është se postin e të parit komunës kur keni konkuru, a e keni kuptu vetëm si dëshirë që t'ju sjell pozitë përfitime materiale apo duke qenë vejdeshëm për përgjegjësitë më dhatë para qytetarëve. Thjesht si do ta luftoni percepcionin që ju po kërkoni veç me pas buxhet edhe me shtim punë njerëz që doni ju. Si do ta luftoni kët korrupsion? Në pyetjen kur kemi kandidu për kryetar, unë shpesh kam thënë që e kuptojnë 99% si një përgjegjësi, ndërsa vetëm 1% si një privilegj, se të udhëheqësh është një komunë 75.000 banor me këtë buxhet, me këto kushte është me të vërtetë përgjegjësi e madhe. Si do ta luftoni korrupsionin? Si do ta luftojmë korrupsionin? Pasi që a ka korrupsion mas pari? Sigurisht që ka pas. Sigurisht që ka pas, po nuk të thuj në detalje pasi që nuk është vendi, për ndryshe, si kur t'informohem në çdo mënyrë si kryetare komunës që dikush ka bë një dëshim, apo një marri, qëfar do e vogël, kot të të reagoj me të parën. E ju jetoni këtu, a ka bë dikush në elshim apo jo? Ka bë, komunë kanë shumë dëshime, pra ne duhet shumë dëshime. Kush, si do të... Prej portiri dhe rejtë të kryetare. Zëmja Gjeha, si do ta luftoni ju korrupsionin që thonë qytetarët që qojnë të jetë për te? O kisha me sfari një lutje. Nuk ashtë mirë të mire me thashë thanë. Nëse themi diçka, du të kemë fakti. Jo, që më thashë thanë, që zëtëni u afer ju shta që ka pas. Po fletë në bas fjalëve të rrugëve. Pa argumente, pa fakte. I lutem, këto kanë qenë gjithmonë janë sot kanë me qendra këto fjalë në tarmen, po do të fakti, do të argumente. U të jo them, nuk ka korrupcion komun. U janë kryetari komunës që viti 7, edhe i përsjeri të gjitha punën, të gjitha vëndërejtë të them, para juve tu, s'ka korrupcion komun. Ka pas du pare gusi, ka pas du rëshqitje... Ka korrupcion komun?
A është e mundë që krejt këta ju kanë i notin a qka? Nuk kanë në mesin e punëtore të administratës komunale. E ku ko? A s'ka jashtë, a ka? Ku ko? Nuk kanë komunë. Jirute. Edhe ato pa negocit voga, sa kanë qenë? Dhe me thonë nuk ka nevoj me luftu korupcion. Me me ko i kemi luftu. Ja u kemi dhe prej hovin e tani mund të hecim bal në lartë dhe krenar rrugve se në Rauve s'ka pas këtë shpërdorim. Keni kini qitë prej pune atëherë për korupcionet, se ja keni ndërprej hovin? Nuk e kemi qitë asken për punë se s'ka vjerë, nuk ka bakë, nuk ka... E kemi dalë shqitje. Zëdhje Shani, si të ta luftoni ju korupcionin edhe për shtypjen që kandidat për kryetar komune e dojnë pustin veç për me i shpënda paret ku dojnë ata? Unë mendoj që pozita kryetarit komunës nuk është ajo që thuhet veç me nda postet dhe pozitat, po është një përgjegjësi, pa këtë nune me e, kuptoj ashtu, është përgjegjësi para qytetarëve, cilët ta japin besimin, në momentin që merrat besim, vërtet je përgjegjës për votën që e ke marrë prej votuesve. E ju a besoni që ka korrupsion? Po, unë mendoj se kur është çështja e korrupsioni, edhe në shtetet më të fuqishme kjo dukuri ekziston, mirë po, jo, qëllimi qëllimi i çdo udhëheqje, çdo qeveri është për ta luftuar atë. Dhe ne mendojmë që korrupsioni më së miri mund të luftohet në bashkëpunim me vetë qytetarët e komunës. Çe ku janë qytetarët? Këta po bëjnë shikoj. Qytetarët në komunë janë kutijat e voti e ankesave, aty mund t'i paraqesin edhe ato dukuri që i kanë. A ka korrupsion ajo momentalisht në komunën tuaj? Po, nuk mund të themi për derisa vërtet ju thatë vetë, ne nuk kemi arritur asnjëherë që asnjë zyrtar komunal ta largojmë prej punës për shkak dukurisë korrupsionit. Nuk mund të them që ka pas, për dere sa s'kemi lërgu kërkon për e punë. As dyshime, s'ka? Po në thashtë se dukuria korupcionit është një dukuri që edhe në shtetet më të fuqishme është prezente, normal që edhe këtu po është prezente. Po s'ta ta ka, s'ka? Qo? Po e thashtë nuk mund themi që ka për dere sa nuk kem pas raste që të ndërmarim diçka lidhur me këtë dukuri. Së di që s'ka ka korupcion komunën tuj? Ta ndihlojmë, a ka, vetëm pak, a ka korupcion dhe si dhe ta luftoni? Zoja Gjara, unë jam kandiduar për kryetar të komunës në mandatin pas 17 nëntorit. Jam i bindur, me të vërtet, edhe qytetarëve ju garantoj që në qeverisjen që do ta konstituojmë. Mikrofonin afrojmë çutën. Do ta konstituojmë pas 17 nëntorit. Po që se na jepet vot besimi. Po po veç a ka korrupsion ajo edhe si do ta luftojmë? Korrupsioni nuk do ta luftojmë, por nuk do të ketë korrupsion në qeverisjen që do të bëjmë ne, po që se qytetarët na japin vot besimin. Qysh? E qysh nuk do të ketë korrupsion? Si do ta luftoni këtë që është? Ose që është do të ketë? Nuk mund të luftojmë tash në, pasi ne nuk jemë në pushtet. A ka asko tash? A ka asko? A ka apo nuk ka? E kemi nën kryetarin, tu e kemi kryetarin. Të dytë pëthojnë jo? Ajo, unë e jam këtu që të shpalos programin edhe vizionet për në të ardhmen, pas ardhjes në pushtet. Edhe jam i bindur që në qeverisin e ardhshme korrupsion nuk do të ketë dhe nuk mund të luftohet ajo që ka nuk do të ekzistojë. Jam të bindur qytetarët do të punojnë me nder, me disiplinë, me vetbesim, me kontroll dhe llogarillanje sovranit, pra juve. Jeni të bindur. Faleminderit. Zotë Latifi, a ka korrupsion dhe si do ta luftoni ju? Po sigurisht kjo dukuri devionte edhe gjitha dukurit të këqia të cilat e venitin shpresën e qytetarëve tonë e krijojnë mosbesim të qytetarët tonë do të luftoj në rrasë parë duke qenë në më thonë jam shumë i bindë që jam veti pa korruptuar dhe sigurisht do të kem ma letë që në ekipin tim punës të fusë njerës të pa korruptuar dhe
për t'i luftuar më lehtë dhe për të pasur sukses në luftimin e gjitha dukurive dhe vion. E tash, a ka korrupsion, a jo? Konsideroj se po. Saks, ku ka korrupsion saks? Disa dhëna i ka dhënë edhe auditori, në shkelën e procedurave tjera tjera, nuk do t'i komunikoj tani për tani, sepse i kom këtu. Pse jo? Sepse do t'i kujdesëm për të thënë diçka tjetër, që është shumë më rëndësishme. Unë mendoj që korrupsioni është një dukuri që jo vetëm komunën tonë, po i ka përfshi edhe komunat tjera. Dhe kjo dukuri duhet luftohet. Parim themelor për ta luftuar me sukses, këtë dukuri është duhet të jesh veti pa korruptuar. Dhe duhet të krijosh mekanizmin aktiv për ta luftuar korrupsionin. Natyrisht, do të bashkëpunoj me qytetarët e komunës, do të bashkëpunoj me forcat e rendit, do të bashkëpunoj me gjykatat, prokurorit, do të bëj presion të fuqishëm që kjo dukuri dhe dukuri tilla si kjo, të cilat e krijojnë dëshpërim, provojnë situatat paknaqshme për popullatën tonë, do t'i luftoj me të gjitha mjetet legale, politike, me të gjitha mjetet institucionale. Dhe unë për këtë jam i gatshëm që të ballafaqohem me këtë proces i cili është i domosdoshëm që të filloj sapo t'jepet rasti apo t'jepet mundësia për ta luftuar këtë dukuri. Sepse, pasë është dukuria... Ka që patëm ko, zëtë Korinica, si dhe ta luftoni ju korupcionin dhe rend, por a ka, a s'ka korupcion. Parasim ju përgjithë saj pyetjes, duhet dim se pëse ndodhë korupcioni. Korupcioni ndodhë për shkak të jo sinqeritetit, korupcioni ndodhë për shkak të padituris, jo profesionalizmit, mos respektimit të detyres, jo transparencës, keq përdurimit, edhe dëshirës me përfitu ma shumë. Cilat ndikojnë në korupcion. Për të luftu këto duhet të krijohen politikat të policis tatimore. Politikat cilat të ndikojnë në luftimin e keq përdurimit dhe keq minagjimit. Ku do të dëminoj lishë shmëria, ku do të dëminoj transparenca, ku do të dëminoj dogari dhanja. A ka korupcion ajo? Sigurisht që ka. Ku? Saksisht? Saksisht në menaxhimin e institucionit këtu që ndodhë në komunën tonë, në komunë. Aty është shkrimi. Na i përmend një rastin, në rastet, qëfar korupcioni ka? Zakonisht, korupcioni ndodhen kur ka hapsir dhe mundësi për të bërë apo për të ekzekutuar një korupcioni tjilë. Dhe institucionet tona, do të thonë komuna jonë, ka kriju raset tjilë, dhe e ka pru Rauvecin në një gjendje cilën tani ne po e përjetojmë. Nëse do të kishim investu në ato 8 milion apo 10 milion në mënyrë transparente në Rauvec, nuk do të kishim kaq varfëri, nuk do të kishim kaq nuk do të kishim kaq menaxhim. Okej, faleminderit. Replikën kërkon zotni Latifi, urdhani. Mendoj që korrupsioni është dukuri shumë e shëmtuar në komunën tonë dhe kjo vjen si pasoj e mos kuptimit të përgjegjësisë. A keni replikë? Po, replikë. Në ndaj kujt? Që do ta përmendni një shembull. Në hartat e Ministrisë së Transportit, rruga nga qendra e fshatit Ratkoc deri në te shkolla mesme është regjistruar se është rruga asfaltuar. Edhe nuk është. Edhe nuk është, në vinjë, do më thënë, preja se jonë. Për shumë. Mirë. Zëti Agjo, apo kërkoj përgjigjën nga ju në këte, a është e vërtet e që pëtët? Unë kisha sëpari të skjerojmë që kakë në kuptohet me fjallin korupcion. Me vjedhë? Jurutit. Jurutit. Sa jo në kuptohet? Korupcion... I dhejmë të kunisë kur dikush merë pare për kryin e punë. A ka marrë dikush për me kryin punë? Që si në komunë për jo themë nuk ka pas, nuk ka kësi raste. Ne kemë pas dërëshqitje do. Pare kusi, ja u kemi darë hojë. Si në dërëshqitje, e që tu nga të regoni? Rëshqitje të ndim për shemë një fryrjes një fakturë. E kemi vrejt e kemi ndarë. Kush e ka bërë? E nuk e kemë pakup, e ka pa një punëtori komunës tonë. Edhe nuk kemi leju. E pëse se keni qitë për punë? Po nuk ka vjedhë, s'kemi të gjithë se kemi lami vjedhë. E ka fry një faktur, asë se e vjedhë? E ka fry, po se kemi vrejt, se kemi pakur, dhe s'kemi të gjithë se kemi punë.
A ka bova kime e prynaj pak të tjë se këni vrejtjo? Rreth rrugës në Ratkos. Ashtë fakt se qëndronë si rrugë e kryme. Po nuk ashtë arrinë të kryet, tash tani ashtë shpalë të nderi, tash jashtë gjithë të nderu, se tash kanë fillu punimi u kry kjo rruga nga Ratkosi deri në shkollë mesme. Mos mirë me gjana të pavërteta, mos mirë me gjana nga fjalët boshe. Uj, edhe ju zëmë një sylë ka dashtë të replike dhe për përfundojmë. Kur bisedojmë për korupcion, është mas miri të them vetëm një fjalë. Ata që shpëtojnë faqet apo raportive të prokurimit, do të shohin shumë qartë sa vrejtje ka pas nga anë e prokurimit për mënyrën e menaxhimit të buxhetit komunal. Dhe ato vrejtje janë përsërit prej vitit në vit, e deri me sot nuk është marrë asgjë që ato të eliminohen. E kjo në detyron të besojmë që mbranda saj ka korupcion, pasi që nuk ka pas kur farë ndikimi në përmirësimin e këtyre gabimeve, dhe shumica e raporteve nuk janë të nënshkruar nga Komisioni i Prokurimit, po nga vetë kryeshefi ekzekutiv. Vazhdojmë pyetja tjetër. Pyetja tjetër ka të bëj me disa kërkesa që i kanë qytetarët e Rahovecit që dojnë të dinë se çka do të bëni ju këte. Kjo për këte, ka të bëj me sferat kulturore sportive, pasi që dihet që Rahovecit Rinia nuk ka se ku zhvilloj aktivitetet kulturore e sportive, çka do të bëni për këtë. Gjithashtu ka të bëj me këte se nuk është vler as një libër duke fillu nga biblioteka e Rahovecit, mos vall për i premtoni vëtuzve Eldorado, a çka do të bëni prapë për kulturë dhe pse parku i Rahovecit ka qenë mbyllur për 2 vite, a do të bëni diçka me eqel. Gjitha kanë të bëjnë ose me fusha rekreative ose me kulturë. Fillojmë për ju, zëtë Sylka, çka do të ofroni në këtë fush nga një minutë të gjithë? Qytetarët i bëjnë këto pyetje shumë e vend, pasi që komuna Rahovecit është ndër të vetmit në Kosovë që nuk ka një sallë sportive. Vetë kjo tregon që udhëhecit e kuvendit komunal deri me sot për këto vite nuk kanë treguar fare interesim që të bëhet diçka në këtë drejtim, edhe Rinia ka plotësisht drejtë ankohet në këtë. Sa i përket kulturës, ne kemi të vetin festival i cili mbahet në Denj, a në Drinie ka ndonë, edhe asnjë unë do ta marr për sipër që atë festival të përkrahet dhe të financoj që të mbahet, pasi që është i vetmi festival në Ana Drini. Sa i përket mbylljes parkut, unë nuk kam çka të them, vetëm e di që ka pas shumë skersire të saj, shumë dyshime që dikush ka insistuar. E aty është ajo që ne dyshojmë që edhe ka pas çështi që dikush ka kërkuar diçka dhe nuk ka leju ta marrin ata që kanë merituar më shumë tip. Unë parkun kisha leju që ta marrin ata që kishin dhënë më shumë, mirë po ato mjete kisha drejtu ka veteranët e luftës, të thotë në fondin e veteranëve, invalidëve të luftës, që ta kenë diçka ku të mund bulohen me ato shpenzimet minimale. Faleminderit. Kaçi fiku, do të ndajë çka do të bëni ju lidhur me hapësirën rekreative të rinis, librat dhe për kulturë. Zotni, të lejojmë përgjigje, mund të shkruni në letër. Vazhdojmë, zotni Agjo, qka do të bëni për rinin? Lidhur me krijimin e kushteve të më të mira për sport dashës dhe sportistat, ne qysh para 3 viteve e kemi pas një orientim, e kemi ba projektin për ndërtimin tip në halë sportive, edhe një qendrë rekreative aty ku është fusha e sportit edhe fusha e sportive të vogla. Se nuk është kry kjo? Lidhur me këte, a shpalë të nderi dyherë, kanë artë interesuarit, e kanë pas se mënyra, orientimi për mjëdan me kotesion, ashtë e pali vërdishme për ta dhe kanë hek dorë. E tani kemë betë pa halë sportive për tani. Bisedat rreth halë sportive kanë qenë edhe ma gjërë. Një vretje ju i do të gjare se se bëjmë debatet qytetarëve, them, ashtë e kundër ta, bide këtë në vitin 2007 kemë pas 4 herë, edhe shpeshere kjo qështja është vu në pyytje. Edhe tani janë dilemat. Ata bajmë fushën e halën sportive dhe fushën e sportat i kuasht, apo të gjemë një vend tjetër. Janë dilemendimet ma shumë ka kjo që të bajmë një vend tjetër, e aty kuasht fushën e sportit edhe fushën e sportit dhe bajmë një qenër të rektarë rekreative. Falenderit ka shpa të sko. Zëtë një shonë, që ka do të bëni ju për i një, për mbushjën e bibliotekës me libra, si dhe për park. Unë mendoj që sa i përket palestrë sportive, dhe edhe kryetari në komuna ka pas një
ka ende një projekt detaj. Po nuk është bo për shkak se vlera e projektit është shumë e madhe, do të diku rreth 4-5 milionë euro, kështu që edhe dy herë tenderi që ka qenë ka dështu për shkak se nuk ka pas të interesuar që ta marrin me koncesion. Ne kemi arritur që gjatë këtij viti, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, që ta fusim në prioritet, dhe këtë vit ka pas të filloj kjo ndërtimi palestrës sportive. Dhe shpresojmë që së shpeti duhet fillon në komunën tonë ndërtimi palestrës sportive. Librat edhe parku s'ka nevojë pore, na tregoni çka mund bëhet aty. Po parku e tha edhe bashkëbiseduesi tash është duke punuar edhe mjetet të cilat janë që derdhen nga ai pozicion. Ka qenë një debat në asamblen komunale se si të drejtohen, të orientohen, mirë po... Faleminderit, ka shpas kohë nuk na falet për libra, po më duhet shkojmë tutje. Çka do të bëni ju, zëmi Qeska, për siguru libra, park dhe sol sporteve? Sa i përket parkut të qytetit... Mikrofonin tute më shumë ofër. Sa i përket parkut të qytetit, shumë shpejt, pasales në pushtet, po që si qytetarët kanë votë besim, ai do të lëshohet në qarkullim për nevojat e qytetarëve, pa asnjë investim si që thatë ju. Aty nuk kanë nevojë të përdoren investimet nga mjetet buxhetore. Parku ka ekzistuar shumë kohë më parë, kur komuna e Rauvecit ka qenë shumë më e varfën në aspektin buxhetor. Premtojmë, me të vërtet, me bindje të plot që ai do të lëshohet. Sa i përket librave që theni, bibliotekat tona janë e vërtet është të varfra, mirë por edhe aty do të bën angazhime maksimale me mjetet buxhetore të drejtorisë për kulturë që bibliotekat të furnizohen me librat dhe botimet e reja, me mjetet e buxhetore nga se Departamenti i Kulturës në komunë. Faleminderit. Kaç pas ko Zoti Latifi. Çka do të bëni ju për këto tri fusha? Po sa i takon parkut të mbyllur, sigurisht fillimisht do ta incizoj mirë gjendjen, edhe do të kërkoj shkaqe pse është mbyll. A se keni kryer këtë punë deri tani? Sigurisht që ai do të hapet, sepse ai hapur ka qenë edhe përpara tha Zoti Shazim Qeska. Ndërsa sa i përket sportit, kulturës, arsimit, sigurisht që bëhet fjalë për prioritetet cilat duhet të kujdesimi veçanërisht ne pasardhjes në pushtet. Aktivizimin e kuadrove profesional të komunës, cilët nuk janë të pak. Krijimi emergjenti hapësirave të mundshme sportive në sportet që kanë bazë zhvillimi. Përpilimin e projekteve për ndërtimin e një qendre të madhe sportive pikrisht në qytet, si dhe e palestrave sportive në shkolla, organizimi ligave të ndryshme sportive në nivel komunal, lutem, nuk duhen investime të mëdha në kuptimin e mjeteve financiare për sa i takon këtyre që do të flas më poshtë. Faleminderit, kaq më kohë. M'fal, jo, po më vjen keq, një minutë keni të gjithë. Zoti Korenica, si mendoni ju t'i adresoni këto tri çështje? Për punën e parkut, ata persona që kanë bërë gabim aty, ata do të paguajnë. Gjithë manipulimet që kanë bërë aty do të dalin në shesh. Jo vetëm park, por në çdo veprim si do të paguajnë? Bë në mënyrë të paligjshme. Pastaj për punën e rinis dhe për punën e kulturës, bibliotekën duhet ta tërheqë prej kulturës. Nuk duam ta lëm kulturën aty. Ku do ta lëm? Mendoj, nuk duhet ta lëm bibliotekën në kulturë. Kultura le të jetë për veprimtarinë e kulturës, ta largojmë bibliotekën edhe ta bëjmë një hapësir ku në kuadrin e bibliotekës do të krijojmë edhe departamentin e kompjuteristikës ku studentat cilat studiojnë jashtë në Prishtinë do të kenë mundësi kur të kenë rrobat ku ta kalojnë studimin e tyre, leximin e tyre në një ambient të shlirshëm. Pastaj edhe puna e sportit. Kemi projekte të gatshëm i cili kushton mjaft, mirë po i cili është mjaft i nevojshëm për të ndërtuar një objekt. Jo vetëm ku do të ketë vetëm futboll, jo vetëm basketboll. Faleminderit zotë Korenica, pyetja e ardhshme, vjen keq kaç kishim ku, pyetja e ardhshme që fillojmë nga ju është një pyetje që s'm ka vënë në asnjë komunë, sa është numri i
Kandidat, sa është numri i personave me aftësitë kufizume, a e dinin komunën e juj dhe a keni ndërmend të bëni diçka për këta persona, pyesin edhe Agi Morina, edhe Selman Shtavica. Ju lutem zotë Korenica, sa është ky numër dhe çka mund bëni për ta nga 1 minutë? Për numrin e personave me aftësitë kufizuara, aq sa kam informata nga organizata jo qeveritare Hendikos, është dikurat 560 antarë, me dhoje të ndryshme të diagnozave, ku numri përgjithshëm nuk është i sakt. Varion, mirë po nuk është dallimi shumë i madh. A mund të bëhet diçka për ta? Patjetër. Për kryetorit tashëm të komunës. Patjetër, patjetër. Ata kanë nevojë që të jenë barabartë me çdo qytetarin. Çysh do t'i bënit barabartë? Do t'i krijojmë hapësirë dhe kushte ku nuk do të ndihen të paprivilegjuar. Këto kushte, a e dini ju sa do të kushtojnë? Brna? Sa do të kushtojnë, që të bëjnë kushte, pra të bëjnë rrugë, vendet caktume ku mund të funksionojnë të ecin? Pa tjetër, neve kemi planifiku që trotuaret të sigurojnë për invalid, kemi siguru që dëfishin e pensionistve, kemi siguru që t'i krijojmë hapsirë, t'i krijojmë kushtet për persona me nevoja me aftësitë kufizuara për medikamentet e nevojshme cilat kanë mungesë, edhe cilat janë primare. Faleminderit, zotë Milativi, çka do të bëni ju nëse bëheni kryetar komune për personat me aftësitë kufizuara? Natyrisht do t'i reduktojmë shpenzimet të cilat janë bërë dhe po bëhen për kushtimisht them për darka, për dreka, për telefona etj. Dhe do ta themelojmë fondin e solidaritetit ku me përkushtim do të punojmë që të mblidhen mjete të nevojshme së paku për të qenë afër tyre, për të kujdesur që të t'i shërojmë plagët e tyre. Faleminderit, zotë Qeska. Po, komuna Rahovecit me të vërtet për këta persona me aftësi të kufizuara, qoftë psiqike apo fizike, nuk ka bërë shumë në këtë drejtim, por sidoqoftë, në qoftë se neve na jepet votë besimi që të vinë në pushtet, shoqatave të cilat ekzistojnë janë të konstituara në komunën e Rahovecit, e para që do t'i japim hapësirat ku të veprojnë dhe të punojnë. Administrata komunale do t'i jep personave të këtive, shoqatave të tiva, lehtësira të mëdha administrative, ato që janë në kompetencë të administratës. Cilat janë ato lehtësira? Lehtësirat janë, do t'i lirojmë prej tatimeve. Do t'i lirojmë me të vërtet familjet e tyre prej tatimeve, prej taksave, nga se nuk janë shumë në komunën tonë familjet të këtive. Personat të tjerë me aftësi të kufizuara, psiqike dhe fizike, e meritojnë një gjëtë të tjilë. Do të bëjnë një digresion. Shoqatës e të verbëve... Jo, nuk keni ku për digresion. Vazhdojmë, zotëni Elshani. Një minutë. Unë mendoj që vërtet nuk është bëha shumë, sa i përket këtyre kategorive personat me aftësi të kufizuar, mirë po... Në biseda që kem pas këtyre ditëve me disa shoqata në cilësinë e donatorit, mendojmë që së shpeti mund të bëhet një instalim i sistemit mbrojtjes fëmijëve dhe të rinjëve prej moshës 0 deri në 18 vjeçare me aftësitë kufizuara në kuadër të OPFAKOS-it, është një shoqatë lokale me sedinë në Rahovec. Po ashtu mendojmë se zoti Qeska që t'i lirojmë prej tatimeve dhe taksave, ne nuk mund atë ta bëjmë, mirë po ajo që mund të bëjmë dhe që e kemi bërë është se do t'i mundësojmë që të paktën shërbimet shëndetësore t'i shfrytëzojmë pa participim. Dhe t'i mundësojmë në objektet publike që janë qasje më të mirë dhe më të lehtë të gjithë personave me aftësi të kufizuar. Faleminderit. Urdhënon i zotë nga që jo? Urë pajtohën se këty në strukturë nuk i mujtë me ndimu ashtë ashtë. E për të përti dalë ndim, në të armen duhet organët komunalit të bajnë fonde. Fonde për ndim gjithë nevojtarve edhe personave me aftësitë kufizuara fizike. Për persona me aftësitë kufizuara fizike, mas mirë të është bëhet një qendër, një strehimore, ku ata do të kalonin ditën nga mëngjezi deri ka në orë të mazdites, edhe do të mire në dopun, me dopun edhe produsebile. A i kështë e me që një gjirje afatgjate, edhe një gjirje që ta personat të mos ndijen të lanon anësh, po t'jen personat që dhe të kënë bini se janë të dobishëm, se janë në gjendje me prodhu, me bati shka
e të kalim ditën asisojt. Për të shë pajtojmë se është njena prej strukturëve cila cilës kërkot ma shumë kujdes edhe ndim ma të madhë. Zëtë Sylka? Po nëse fillojmë i premtu që të marrëm trotuare, të marrëm këtë apo atë, është një premtim i kotë, pasi që ne të në kohën bisedojmë që kemi një budget shumë të ullë. Mirë po, personëve me aftësitë kufizore mund të ndihmojmë ndryshe. E kjo ndryshe është të ndahet një pjesë e fondit buxhetit edhe të ndihmohet në prioritete ku ata vetë i caktojnë dhe një herë ndikojmë tek firmat pasi që sot çdo gjë është kompjuterizuar e ata persona janë në gjendje të punojnë disa punë më të lehta nëpër firma, do thotë ja japim shansën që të kryejnë në një jetë normale në çdo aspekt. Edhe pse kemi pak kohë, duhet nuk mund të shkoj nga Ramovesi duke mos ju shtru këtë pyetje që vjen nga Hyseni, cilin e falenderoj shumë që na ka kujtuar këtë temë, thotë duke ditë se në komunën tonë mirën me bujësi, vreshtari dhe pemtari mbi 60% e popullatës, asnjë fjalë nuk u fol për bujësi. Për të gjithë, çka mendoni një projekt që do ta bëni për bujësi? Si do të ndihmoni bujësisë, një projekt konkret që do ta bëni për bujësi dhe me të vërtetën unë që ditem që Ravesin tan Kosovën është njohur për rrush, për spesa, ju asnjëni nuk e përmendën ndonjë strategji. Faleminderit. Kemi pyet, ju prioritetet e juja nuk ishte kjo. Vazhdojmë, po, një minutë, se cili nga një minutë. Urdhoni, zotëni. Prioritetet cilta? Nuk i përcaktum ne, po në përcaktut ju, edhe nuk në latë të plasim fare për bërësi, shkurtimisht. Ju nuk e përmenet. Aktiviteti i im do tjeti orientuar në atë që të bëhet mbrojtje produkteve vendore në kohën kur është sezona e tyre. Do thot, do t'ikojmë direkt në ministrë që qeveria të bjerë ligjin që produktet tona t'jenë mbrojtura nga importi. Jo të ndalojmë importin, po të ngrit taksën në momentin kur produktet tona janë në fazë. E para, e dyta, stimulimi i ngritjes së serave, pasi që me këtë ligj do stimulohen që produkt buqit të marrin jo vetëm një rendiment, po të marrin disa rendimentet tona. Tjetër, kemi të bëjmë kemi një end në vetë, i cili është end formal, me disa karika dhe një tavolinë. Ne duhet ta bëjmë një end, është fjalë për endin e Venaris, ku do të funksionojë. Do thotë nuk ka laborator, është një end që kanë prerë shirit, nuk kanë brenda asgjë. Mirë, sa kushton edhe pse se çudni pjesë buxhetit aty? Pjesa e buxhetit që do të orientohet nga komuna do të jetë shumë e vogël, mirë po Ministria e Bujqësisë në këtë drejtim duhet shumë ndiku, edhe me ndihmën në realitet. Faleminderit, mfal. Kaç kishim kohë zotni Hajia? Çka do të bëni për bujqësinë? Komuna jona është vetë bujqësor. Edhe të përmisoj. Me bujqësi miren 80% jo 63%. Edhe te kryesisht me kultivimin e ardhis rrushit edhe prodhimin e gjitha llojeve e perimeve. Rresaj, do të bëhet një fond në kuadrat e komunës i cili do të ketë për detyrë ndihmë fermave të vogla, fermave ndërmarrjeve të mesme, ndërmarrjeve të vogla me kusht që thjesht kemi një proletari më të madh. Edhe një objekt përpunimit të perimeve që kishte mjaftuar që kishte dyfishuar sasinë e prodhimit të perimeve në komunën tonë. Kjo kishte mjaftuar armë, por dyshi bujësia është e ardhme e komunës tonë, sikurse që e tërë Kosovës. Faleminderit. Zotë Elshani, çka do të bëni ju për bujësinë e Ravesit? Po me këtë buxhet të limituar që ka komuna, po është vështirë të premtohet diçka konkrete sa i përket bujësisë. Mirë, po ne shpresojmë që në të ardhmen do të formohet banka agrare e cila ka mundësi të bëjë kreditimin e projekteve në bujësi dhe kjo ju çka do të bëni? Ne do të vazhdojmë me ofrimin e ndihmave në aspektin e trajnimeve dhe seminarëve të ndryshme të farmerëve të cilët janë të interesuar që të asohen në aspektin profesional në prodhimin bujësore. Do të shfrytëzoj rastin këtu të përmendi edhe një rast se komuna jonë është njëra për 10 komunave që ka përfituar nga projekti aerit me programin e PAM-it për komunat e marginalizuara për zbutjen e varfris dhe këtu kanë përfituar në fazën e parë 7 farmer. Mirë po në të ardhmen diku edhe në dy faza tjera llogaritet që numri i përfituesve të jetë më i madh dhe diku të mirën kredina pa kthim edhe në faleminderit, kaq patëm kohë. Zotin Qeska, çka do të bëni ju për bujqësinë? Po, zonjë Gjara, komuna Ravecit ka 14.600 hektar tokë puni, të lidhura me 76 km rrugë, të cilat tani
rrugë fushore janë me të vërtet të pakalueshme dhe paraqesin problem për shfrytëzimin e këtyre tokave. Ekspertët e PDK-s kanë paraparë që këto rrugë me fondet të i mirë banjë, të i rekonstruojnë dhe e dyta që kishim e bo... Me cilat fondet? Fondet, me fondet për mbajtjen e këtyre rrugëve me participim, me pjesëmarrje. Domthonë farmerët prapë me pagu. Ata me participim, që është e vërteta, ata i shpërgjojnë. Sa është ai participim, sa? Po shikë, unë e thash 14.600 hektarë janë tokë punuese të lidhura me 76 kilometra rrugë, të cilat kanë nevojë për rekonstruimin e tyre. Mirëmbajtja e tyre do të paraqet një për prioritet shumë të madhë për rritjen edhe të rendimenteve edhe ruetjen e transportit të tyre. Faleminderit, ka vetëm kohë, zotë Milatifi, falni, një minutë keni se cili, zotë Milatifi, për bujqësisë çka do të bëni? Natyrisht, mbështetje bujqësisë, mbështetje farmerëve. Me çka edhe qysh? Po, unë mendoj që mbështetje duhet të jepet duke konsoliduar fillimisht drejtorinë e bujqësisë, pra duhet përmirësohet një gabim se këtu drejtoria e bujqësisë, domethënë, është pothuajse nuk funksionon. Pastaj, duke u angazhuar që përmes angazhimeve të kryetarit komunës, mekanizmave të komunës të krijohen situata që të bëhet një grumbullim i të gjitha mjeteve të nevojshme në përkrahje të bujqësisë dhe natyrisht të luftojmë për ndonjë donator për ndërtimin e një fabrike, qoftë edhe krejtësisht e vogël, që do të ndihmonte punësimin e njerëzve edhe përkrahjen e bujqve. Në anën tjetër, po ashtu, në sferën e bujqësisë, ne kemi kuadro të bollshme, të cilat do të kujdesen që kjo fushë të... Faleminderit, kaq patëm kohë, po më vjen keq. Zot Nikolinica, çka do të bëni ju për bujqësinë? Udhëheqja jonë, e cila shpresoj se do të realizohet dash Zoti, do të kujdeset shumë për bujqësinë. Aq pjesëmarrë i ka lënë bujqësia të sektorit të prodhimit edhe sektorit të bujqësisë në tërësi, saqë çdo qytetar, çdo shtatar do të jetë i kënaqur që ta punoj tokën e vet. Nuk ka nevojë asnjë qytetar, asnjë shtatar të bëj participimin për rregullimin e rrugëve, ajo është përgjegjësia e komunës. Qytetarët dhe fshatarët mjaft kanë ekur për një vit edhe gjithë shpenzimet që i kanë bënë nuk kanë mundur minxjet. Pse? Sepse kanë mungu subvencionet e komunës. Subvencionet duhet të realizohen për secilin bujk, për çdo prodhim. Gjithashtu do të krijojmë edhe mekanizma të cilat do të stimulojnë se çdo fshatar dhe qytetar të jetë i kënaqur dhe i gatshëm të prodhojë prodhimin e vet. I falenderojmë të gjithë panelistëve që ishim këtu dhe publikut në sallë. Gjithashtu, ky debat pra nuk do të ishte i mundur pa partnerët të Binit dhe RTK-s, OTRC-ja, GOPI dhe Qendra Rajonale për Shoqëri Civile që ndihmuan me ndërtim gjithë këta njerëz së bashku dhe me realizu debatin ton me kandidat për kryetar të komunës Rraovecit. Natën e mirë deri në komunën e Ardhshme.